Dikush paradisa ditë në meti, pse ke vendosë me ndërtu në Gjermani? Po se u të është dhumë tradicionale shqiptarë dhe merët si dhumë me modë dhe me mirë e shtëpijës. U të zakonisht e ka gjakun dhe pajisjet e zbukuruara tradicionale shqiptarë që datojnë qysh nga mesjeta. Kullat edhe udat tona gjithmonë ishin lëg i kuvendeve të burrave më me nam të shqiptarisë. Ato ishin universitetet tona, aty kultivohej trimnia, mençuria, burnia, lojna tradicionale dhe filozofia thellë e popullit. Në udat shqiptare kur kuvendohej, asnjëherë nuk i thuhej tjetrit mos rraj. Kurse sot, fatkesisht edhe në kuvendet shqiptare përdorën fjallë matë liga që si përkasin fare fjallohet tërë. Tradita e odës duhet ruhet sepse oda gjithmonë ka qenë sinonim i lirijës, kryenësisë dhe rebelimit ndaj armiqve tonë shekullorë. Kjo ka qenë arsye pse unë kam vendosur që këtë tradit këmtare ta kultivoj edhe këtu ku merret frymëship, pavarësisht se ne jetojmë në Gjermani. Unë jam shumë i bindur se ky investim i tejkalon gjitha vlerat financiare.